Dashur miq, ja ku jemi edhe sot në emisionin Drejt për Drejt, dritarja e agjëruesit, ku do të jemi në shoqëri të Hoxhës Ekrem Avdiu, me cilin do t'ju mirpresim juve që mund na telefononi për t'ju drejtuar Hoxhës me ndonjë pyetje lidhur me muajin e Ramazanit apo edhe pyetje të tjera fetare. Ndërkohë me Hoxhën në pjesën e parë do të flasim pak për temën që ka të bëjë me mirënjohjen dhe agjërimin, ndërkohë ju presim edhe të na telefononi. Mirë se vjen Hoxhë. Mirë takojnë verë. Për hajë Ramazanin, me qemi në fillim. Hajë paqë ti edhe gjitha ta cilët në përcjelin, që ofë Ramazan me plotë begati edhe mirësi. Amin. Realisht Ramazani i këtil është, po ishala është edhe për neve i këtil. Amin. Atërë Hoxhë, derisa do të mirëpresim shikuesit, respektivisht dëgjuesit edhe të radio kriterijës që të na telefonojnë, do doja nga ju të dëgjoj faktin e lidhëmërisë mes mirënjohjes dhe adhurimit të agjërimit, çfarë lidhje kanë? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Realisht, i tërë ibadeti është i lidhur ngusht me mirënjohjen. I dërguari sallallahu aleyhi wa sallam falej gjatë natës gjatë. Dhe në momentet caktuara ndodhte që nga falja e gjatë ti enteshin kombët ose ti qaheshin kombët, si kurse ka ardhë në transmitimet të ndryshme, dhe filluan familjarë t'i gjenë vrejtje dhe t'i thonë Zotit i ka falë gjitha gjunahet, pëse po e mundon vetën këtë shumë, e aje dha një përgjigje fantastike, tha e fele e kunu abden shekura, e pse të mos jem rob falënderues. Në të vërtet, mirënjohja më e madhe dhe lavdata më e madhe që Allahu i madhruar u a ka dhënë të dërguarve të vetë, është kur i ka quajtur robër falënderues, për shembull për Nuhin a.s. thot innehu kana abden shekura. Ai ishte rob falënderues. Pra, në shumë citate, ajetet Kur'anit edhe hadithet dërguarit sallallahu alaihi wasallam, robëria ose përulja ndaj Allahut të madhruar, si me thonë, shoqërohet në rastet më të mira me mirënjohjen. Që i bie se i tër ibadeti është mirënjohje, ndërsa edhe vetë agjërimi, pa dyshim që është mirënjohje, Allahu i madhruar i orasisht në ajetet që fletë për agjërimin në surën El Bekare, kur thot juridu Allahu bikumul yusra, o la juridu bikumul usr, Allahu a dëshiron lehtësin e nuk a dëshiron vështirësin, pastaj këtë ajet e përmbyll me një fjali tjetër, vëli tukmilu le iddete, ta plotësoni numrin e ditëve, vëli tukebbirullaha ala ma hedakum dhe ta madhroni Zotin që u udhëzoj, vëli allekum të shkurun, dhe në mënyrë që të boheni mirë njohës ose falëndërues. Pa, thoni lehtësin, Allah ju dëshiron lehtësin, në fakt agjërimi i ka peripetit e veta. Agjërimi, pa dyshim që i ka peripetit e veta, edhe nuk është i lehtë. Dhe thonë, të kuptohemi këto që agjërimi nuk është i lehtë. Qëfar konteksti vjen lehtësia? Lehtësia është vetëm nëse i marim gjithë gjanat tjera përreth agjërimit e kuptojmë se është lehtësi. Për arsye se Allah i madhruar u obligoj agjërimin vetëm atyre që munden. Do thëmë vetëm atyre që munden. Pastaj, i liroj nga agjërimi ata që nuk e kanë arritur moshën e rritur, i liroj nga agjërimi ata që janë të sëmur, ata që janë në udhtim, ata që janë në çfarë do gjendje, e cila mund të krahasohet me këto gjendje të vështirësisë. Edhe moshrrituri i cili, të themi, është në vendin e vetë, nëse nuk mundet me e përballu agjërimin, atëherë ai është i lirun prej agjërimet. Pas kësaj, mënyra kur, ose koha qysh arrihet kompenzimi i atyre ditëve të mos agjëruara, prapë e vrejmë se ka lehtësim. Fe men kane minkum me ridhan e o ala seferin fe iddetum min e jamin ukhar. Në jetin 184, e kush prej jush është i sëmur apo në oltim? Në jetin 185, e kush është i sëmur apo në oltim? Fe iddetum min e jamin ukhar. Dhe më thëmë përgjigja e këti para kushti është e njejt, formulimin e ka të njejt. Të mbaj men numrin, në ditë tjera do t'i kompenzoj. Tash edhe këtu kemi një lehtësim, cilë është lehtësimi?
nëse nuk ke agjeruar në Ramazan për shkak të pengesave të pranuara fetarisht, smundja, udhëtime të ngjashme, do t'i kompenzosh me agjerim prap nëse ke mundësi. Mm-hmm. Për arsye se ka ndonjë i smur i cili nuk i kompenzon dot me agjerim. Për arsye se nuk shërohet, nuk pritet shërohet, pleqëria e thellë, humbje e forcës, rezistencës, sëmundje e pashërueshme e të ngjashme. Do të thonë ky nuk ka problem. Pra është agjërimi obligativ për atë që është i lehtë ta përballoj, që ka lehtë përballimin. Pikërisht. Do të thonë agjërimi është farz për atë që e ka të lehtë agjërimin. Mm-hmm. Pra shumë bukur e the, jo thjesht vetëm për atë që mundet, se njeriu nganjëherë mundet, po mundet me çyk të zorit. E kjo nuk është, po mendoj as këtu agjërimi nuk është obligim. Kur flitet për sëmundjen, për një gjendje të ankesave fizike të personit, pa, dhe agjërimin, atëherë dietarët thonë, lirohet prej agjërimit ai person i cili ka ankesa në shëndetin e tij, pra ankohet se është i sëmurë, në rast se agjërimi e vonon shërimin, pa, e vonon shërimin. Thjesht ndoshta nuk përkeqësohet gjendja e tij, po vetëm pse vonohet shërimi, ai e ka të lejuar që të mos agjëroj. Por të mos flasim më që lejohet që të mos agjëroj nëse agjërimi e përkeqëson gjendjen e tij edhe në një farë mënyrë e rëndon sëmundjen e tij akoma më tepër. Madje duhet përmendur edhe faktin bujar se Allahu i madhruar na ka bë obligim agjërimin. Po në situatat caktuara njeriu mund edhe të mëkatoj nëse agjeron. Njëherë i dërguari sallallahu alejhi vesellem ishte në një udhëtim bashkë me shokët e tij, me sahabët e tij edhe ishte kohë Ramazanit gjithsesi, agjeronin, por e pa i dërguari sallallahu alejhi vesellem se njerëzit kishin filluar të lodhen, të molisen. Dhe agjerimi u shkakton të pengesë në vazhdimin e rrugës. Atëherë i dërguari sallallahu alejhi vesellem mori edhe e prishi agjerimin, piu ujë publikisht, që ta shohin të gjithë, edhe të marrin shembull prej tij, që ta prishin, ta ndërprerin të gjithë agjerimin. Pas kësaj vazhduan rrugtimin dhe dikush i tha se vazhdojnë disa njerëz të agjerojnë, i dërguari sallallahu alejhi vesellem tha ulaika al-usat, tha ata janë gjunahçar. Për arsye se në momentin e vazhdimit të agjërimit në kësi gjendje dhe në kësi situatë ati në një farë mënyrë e jetë duke e rënduar vetën tënde. E Allah i madhruar nuk është i kënaqur që ti të dëmtohesh për të shprehë bindjen ose për të shprehë adhurimin ose nënshtrimin edhe për uljen ndaj tij. Allahu është i kënaqur vetëm atëherë kur ti ndjehesh komod me ibadet. Po të fahen buzët, po ndjen uri edhe etje e të ngjashme, këto janë suaza të pranueshme. Mirë, po asgjë për te kësaj. Po, dhe edhe për të gjitha këto duhet të jemi mirënjohës, falendërues për gjitha këto mundësi. Nuk ka dyshim që në të gjitha rrethanat edhe situatat tona ne kemi borx mirënjohje dhe falënderim ndaj Allahut të madhëruar. Për arsye se jetojmë në begati të shumta të panumërta, jetojmë një gjendje në cilën edhe po na udha mundësia, sigurisht nuk do të jemi në gjendje të numërojmë gjithë ato mirësi të Allahut, të cilat i shfrytëzojmë edhe me të cilat jetojmë edhe bashkë veprojmë. Andaj paraqitet nevoja që të themi o Zot, ty takon falënderimi ashtu çysh takon, ashtu çysh e meriton, e jo ashtu çysh ne nuk dim më e thon. Në anën tjetër, nëse dojmë praktik me zbërthy pak punën e mirënjohjes edhe të falënderimit. Si ndikon në cilësinë e veprave në shef bujar. Njeriu kur agjeron, ne agjerojmë Zotin, edhe kjo është mendoj një prej mësimeve shumë të rëndësishme të Ramazanit. Ne agjerojmë duke i patur të gjitha të mirat afër vetes. Do thonë nuk ham edhe nuk pim, edhe pse kemi ushqim të bollshëm, edhe të mjaftueshëm, edhe pije edhe të ngjashme. I praktikisim ato gjatë ditës për hir të Allahut fuqiplot. Çka do të duhet na kujtonte kjo gjendje? Të na kujtonte dikënd i cili do të hante po të kishte. Do të pinte po të kishte. Por nuk ha për shkak se nuk ka. Edhe nuk pi për shkak se nuk ka çka të pi, ose nuk ka ujë të pastër të pijes. Dhe gjithmonë ka pas njerëz të varfër, gjithmonë ka pas skamnor gjatë historisë njerëzore, ka edhe tani. Ata janë sprova jonë, ne duhet të përpiqemi për aq sa kemi mundësi t'u lehtësojmë, t'u gjindemi, t'u ndihmojmë,
dhe zakonisht këtë e bojmë pa na e lënë shej ajo bamirësia jo. Zakonisht, nëse i marim të gjitha zeqatin, sadakan, sadakatul fitrin, të gjitha ato bamirësit të cilat njerëzit zakonisht i bojnë me një sasie dhe me një përqindje shumë të vogël të asaj që kanë. Megjithatë, edhe kështu kur bëhet, megjithatë gjendja e atyre skamnorëve dhe atyre të varfërve zbutet sadopak. Por prap ka me pas të varfër, prap ka me pas të uritur, prap ka me pas skamnor. Ne ndoshta nuk do të jemi në gjendje, edhe pse mendoj sikur të aplikoj bamirësia të cilën e preferon Islami, edhe të cilën e kërkon Islami, sikur të aplikohej nga s'po du me thonë nga të gjithë njerëzit, po thjesht ndoshta nga gjysma e njerëzimit, në base edhe do të flakej varfria. Mirë, po prapë kjo mbetet hipotetike, mbetet në base edhe utopike. Pra është ju se është gjo e mirë, shumë mirë, po ja që njerëzit nuk e kanë gjithmonat gati shmërin për të bëhë mirë. Ama ne kur agjerojmë, do të duhej në vazhdimësi ta kemi parasysh sa të bekuar jemi që Allah i madhruar në ka dhanë qëfar të hame dhe qëfar të pi. I dërguari sallallahu aleyhi ve sellem na e kam suar këtë gjo në mënyrë të mrekulueshme. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, men asbaha minkum aminan fi sirbihi wa afen fi gjesedihi, indahu kutu jaumihi fe ke enema hizet lehut dunja bi hadhafiriha. Aji cili gëdhin në shtëpin e ti, në pronën e ti, i sigurt. Do thonë që është mëngjes, edhe je i sigurt, nuk ke frikë se ka me të ndodhë ndonjë gjo e keqe. Pastaj i shëndetshëm në trupin e ti, dhe ka ushqimin e ditës së ti, thotë kjo është një gjendje sikur të i ishte dhonë e tërë dunjaja me qka ka. Ne kur kemi qëfar të hamë, e kemi në një farë mënyre ushqimin e ditës sonë, duhet të ndihemi kështo. Kur jemi të shëndetshëm dhe kur jemi të sigurt. Pra të ndihemi sikur Allah i madhruar na ka dhënë gjithçka, për arsye se edhe sikur të keshim edhe për më shumë ditë se sa një ditë për të ngrënë. Të gjithë jemi dëshmitar se ushqimet mes tjerash edhe vjetrohen. Nganjëherë kanë edhe afat skadence. Njerëzit zakonisht grumbullojnë shumë gjana, si rrjedhoi e lakmis. Shpesh herë bojnë këtë. Si rrjedhoi e lakmis grumbullojnë shumë gjana me kalimin e kohës aty ne pak para se të skadojë afati. Mbase u linë dëshira si të lirohen prej atyne rezervave, hajtë të japim sadaka. Sadakaja ma e mirë nuk është ajo që e jep kur ty nuk duhet. Sadakaja ma e mirë është prej mesatares, këto janë udhëzimet e islamit. E jep ate cilën ti nuk do të ndjesh e i nënçmum si kur dikush ta ofrante. Nuk e kësha pranu me sy mbyll, që dëmë thotë prej zorit. Por e kështë marrë me komoditet, e jep sadaka një gjatë cilën edhe po të gjejën në shqitore do e bleje me komoditet, me lehtësi, do të pranoj e këte. E këte e jep sadaka, mos e jep sadaka atë që nuk e ha për vete, mos e jep sadaka atë robë cilën nuk e vesh për vete, atë që sikur dikur të ty të afronte dhe të njëheshe i ofendu. Andaj, mirënjohja në këtë rast, lidhet me agjerimin, lidhet me të gjitha i badetet, përshkak si na i qelë syt neve, na vetë dison, për gjithë këto të mira të cilat Allah i madhruar na i ka dhanë. Nuk është veç begatia e pasurisë, nuk është veç me pas ushqim. Është edhe begatia e mundësisë për me engrana të ushqim. Begatia e mundësisë për me i shiju ato të mira të cilat Zoti i madhruar na i ka dhanë në posedim. Tash në kohën e Covidit. Sa njerëz ka që kur i rëndon, kur shumë e rëndon Covidi shëndetin e tyne, paracitet nevoja që të frymojnë me maskat të oksigenit, ose në raste akoma ma të randa, ekstrem të randa, intubimi. Se cili prej neve do të duhej në vazhdimësi me 10 herë gjatë ditës, me i qenë mirë njohës Allahot të madhruar që ne e ka mundësu frymëmarja. Pa ndo një intervenim. Bujar, a ka diçka më të rëndësishme, më të thjeshtë edhe më të letë, por njëkohësisht edhe më atë shpërfillshëm që cilëmi ndajtaj se sa frymëmarrja. Do thonë e rëndësishme shumë, për arsye se rëndësia qëndron faktin sa pak mundesh me ndajt pa te. Për shembull, pa ushqim mundesh me ndajt një kohë gjatë, pa pije një kohë relativisht, pa frymëmarrje një minutë dy mundesh më shumë me ndajt. Do thonë çfarë është nevoja e madhe
Pra kemi kjo, mjaft arsyes për qenë një njohës. Edhe kaq shpërfillës jemi ndaj mundësisë që të marrim frymë. Po mendoj e vrejmë vetën tonë se nuk e falenderojmë Zotin sa duhet, nuk ndjehemi, a din që do në thotë ta falenderosh Zotit. Allahu nuk ka nevoj asë për falenderimet tona. Falenderimet ne i bojmë për shkak se ne kemi nevoj për to. Falenderimin mbi të gjitha është ndjesi. Ajo ndjesi do të duhet kuptohi kështo. Ndjehem komod me këtë begati që ma ka dhënë Zoti. Ndjehem mirë. E kur ndjehesh mirë që mundesh me marë frymë, nuk e qanë vetën pse të mungon një gjo prej gjoneve pa të cilat mundesh. E ka dikush një, ku e di që ka të marë mar shembol, një standard jetësor të caktum, ose një loj veture që e vozit edhe tash ne duke i pa njerëzit se ku kanë ecë, materialisht fillojmë të lakmojmë, është njerëzore që njeriu të lakmoj, mirë po është gjithashtu njerëzore, ose do duhet të ishte akoma më njerëzore që njeriu të menaxhoj lakmin, dhe të mos i shpërfil, ose të mos i nënçmoj begatit që Zoti ja ka dhonë, duke e lakmu atë që nuk e ka. Nëse nuk e ke një makinë që bën 20.000 euro, a e ke një që bën 5.000 euro, falenderoj Allahun edhe për te. Po edhe nëse s'ke makinë fare, falenderoj Allahun që i ke kombët. Sigurisht falendrues në çdo situatë. Sikurse ka thon ai çaja. Se kemi telefonat, po? Çaja po telefonatat për neve janë. Po. Çaja thot për këpucët e grisura, por përfundova të çaj kur e pash njeriu pa kam. Pa kam, po. Do të mirpresim telefonatën e parë tani. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Disa një pyetje për Hoxhën, nëse mundem. Po, çfarë pyetje keni? Pyetjen e ka, desha me thonë se a lejohet përdorimi i hurmëve të Iranit. Po, ça. Ai kuptove? Po. Faleminderit. Faleminderit shumë. Atëherë Hoxh, preordja e hurmëve. Preordja e hurmave, sa mirë e fillove, po mi të fillon mirë, diska kokin qef këtë Ramazan, mashallah. Preordja e hurmeve nuk e determinon lejueshmërin ose jo. Që do në thatë, ku do që t'jem prodhua ato hurma, lejohet me i hangër. Qartë. Vazhdojmë tani me telefonatën e radhës, alo? A kemi tani telefonat? Apo e vazhdojmë bisedën? Alo, mirëdita. Mirëdita, o noni. Dishtam ja bo hoqës një pytje për para tre muje, kom lind. Po. Dështoj telefonata, nëse kemi tjetër të da inkuadroj me njëherë. Alo. Ur noni. Jeni t'inkuadruar në emision? Halo? Mire, lexojmë një mesaj. Thotë, çfarë i bën kaq shumë njerëz të mos i hapin sytë drejt të vërtetës? Pyetje. Pyetje tematike. Pyetje tematike, bravo. Pyetje për meditim. Nuk është pyetje për dhomë përgjigje. Për arsye se realisht krejt shpallja që i ka ardhë njerëzimit gjatë gjithë historisë, këtë pyetje e ka trajtu. Para mendove shpallja Muhammedit sallallahu alaihi wasallam 23 vjet përgjigjen e ka dhënë për këtë pyetje. Çka i bën njerëzit mos i hapin sytë karshit të vërtetës? Çka i bën njerëzit që të verbrohen duke i pas sytë mballë? Ka shumë arsye. Mbi të gjitha unë kisha thënë që janë dy kryesore. Njëna është të themi e natyrës intelektuale, kur njeriu nuk e përdor mendjen edhe logjikën e tij sa duhet, edhe i kalojnë gjanat pa i kuptu, edhe pa i kap, edhe pa përfitu prej tyne. Dhe tjetra, nga njëherë intelektualisht mund ta ketë kuptu të vërtetën mirë, po e ka një pengesë tjetër të brendshme, them të natyrës emocionale ose diçka kështu, që nuk e letë ta pranoj. Do më thonë, këto janë dy pengesat kryesore që mund të zbërthejen pastaj në djetra e cindra nën pengesa. Tash më kam bëritur telefonata tjetër, alo? Alo, selam aleikum. Aleikum, selam.
Do shkam ja bëhë gjithë një pytje. Po? Nënën e kam smutë prej primarjes, edhe gjatë ditës kër është me agjerem, për do të me përdurin halem, a e prish agjerimin, a jo. Edhe unë jam nën, e kam smijen në gjithë, po i ko një vjetë e gjithë, e ushtej edhe me... Mm-hmm. Edhe në ushime tjera, edhe me gjithë. E a kam drejt në agjeru, a jo. E qartë. Falënderit. Pra nënës i duhet të përdorin halim gjatë ditës. Inhalimi nuk është ushqyes. Nuk është ushqyes. Kështu që derisa përdoret inhalatore për nevoj të pacientit, atëherë konsideroj se nuk e prish agjerimet. Që më thanë përshka këtë pengesa e në frimë marje. Fëmija, thëtë. E fëmija në gji, po mosha e avancume e fëmijës, dhe më thonë ushqet edhe me gjona tjera, që do në thotë se edhe nëse ka munges të qumshtit nanës për fëmijën, fëmija me gjithat e mbjeton, jo mbjeton, po realisht jeton mirë, atëherë mendoj se ajo nanë duhet të agjeroj. Për arsye se nuk e ka ushqim kryesor qumshtin e nanës a i fëmijë, që edhe nëse paksohet, prap të shëndeti i fëmijës, mendoj se ndikimin nuk është evident. Vazhdojmë me telefonatën tjetër, alo? Alo? Salam aleikum. Aleikum salam, largohu prej televizorit, lutem. Po, qem, vesh për analizonë, vesh për analizonë. Po të presim. Ndëgjohë. Në 2017-ën, në 2014-ën, edhe në 2016-ën, e kom posë një infarkt. Dërësot, një fond nuk kanë intervenu kur gjëmë njështë, përvesh një përdori një 6 vajtë porënave. E kështë që ditën e porë e kom agjeru, edhe të një posë që mirë, dhe ishtë me pitë hëgjën, a më lejuhet që me agjeru, a me pushu, e të një masana i me agjeru, a qëmë. Në qëmë. Këtuam pyetjen, falënderit. Si duhet të veprojnë në këtë raste? Jo rol, bujar, unë u them njerëzve që parashtrojnë pyetje të këtila. Në thonë, du të me marë mes tjera shë edhe vlerësimin e mjekut kompetent për gjendjen e pacientit, për gjendjen e smundjes. Dhe nëse do të me i përdorë, po e zomë sigur se rasti i zotëriot në fjallë, 6 loj barrash, ato sigurisht nuk përdorën për njëherë. Ndo shta përdorën në 6 terminet të ndryshme kohore gjatë ditës, që i bije qdo 4 orë, ose e pak, ta qdo 8 orë, nëse i ndajmë nga 2, atëherë gati që pa mundësohet, nëse ato barra kanë ndikim esencial në shëndetin e pacientit, gati që pa mundësohet agjerimi. Kështu që, ti vlajnë dhe rumë, nëse e vrenë se agjerimi të rëndon gjendjen, me pas infarkt 1, 2, 3, nuk është punë e vogël, po mendoj ke përjetu ti gjana të randa dhe rehabilitimi jëtë ndoshta merë shumë kohë. Kështu që, nëse agjerimi e dëmëtan shëndetin tanë, ose qoftë edhe si me thonë, mundësia e vogël është që me e përkesu gjendjen të ande, unë e të themë, mos agjera. Fundja, mos agjera tash, nëse mund është në kohë dimrit, kur është dita ekstrem e shkurt, me i kompenzu që ato dit, atëherë e bon jetë që ashtu me i kompenzu në dit të shkurta të vitit. Por nëse asat e s'mund është, atëherë e kompenzon me fidje. Pa. Vazhdoj me telefonatën e radhës. Alo? Po, salam aleikum. Aleikum, salam. Përshëndetje për ju dhe për mësafirën e ndërruar, kam respekt shumë për ta, Allah është problem për të këshila në bukra. Shpëtër që i agjerim të letë dhe të pranuar të Allah a zëgjëllë, e kisha një pyjtje të hoxha. Unë dje kam pas një aksident në autobus, jam sërdi i kolegi Vlati, dhe kam pas një aksident në autobus dje në nxes masë të jurik, masë kam darë në punë. Edhe mos dashtë, pa dashtë e zashtë, mos dashtë me prish dje, po tash vazhdoj edhe dita sotit që jam në spital hala. Jam ishtërim akoma në spital. Sot jo që kam marrë dhe një terapi, që kam bërë dhe shkab, një po kanë arë për pasire këtu njekë dhe kanë marrë gjak dhe më honë dhe të i bërë disa terapia tjera. Dhe më honë, po jo me marrë
diçka tableta ose ushqim ose diçka që më mund nëpërmjet gjakut që është asi po se kam ndjerë sot. Mhm. Dhe është një pyetje edhe për Hoxhës, çam gëshku më. Mhm. Atë. Allah shpërblet. Amin. Faleminderit. Hoxh. E para, masi ke arritë me na morë në telefon edhe me parashtru pyetjen, do më thonë pas ke pështu për aksidentit, e për këte ne themi shqyqyrë që ke pështu. E falenderojmë Allahon që aksidenti nuk ka pas fatalitet. Ndoshta, inshallah, lusim Allahon edhe si lëndu, do një lëndim serios. Dirësa i akoma i shtrirë dhe mjek të kërkojnë që të mos agjerash, për shkak se du të me ta përcjell gjendjen, po mendoj ato traumat mas aksidenteve nga njëherë janë, si me thonë, të ndishme, për shkak se du të me përcjell gjendjen se ndonjë komplikim mundet me u lajmëru ma vonë, pra të arsye dhe i qojnë njerëzit mas aksidenteve në spital për ekzaminime. Dhe nëse mjekët e kërkojnë që të mos agjerosh për shkak të përcjell gjendjes tënde, konsideroj se nuk bëhet nami për ditën e djeshme dhe të sotme, eventualisht edhe të nesërme, cilat pastaj, inshallah, shërohesh edhe je mirë, kur t'i pëtë mundësia i kompenzon me agjerim. A nëse nuk ka ndonjë insistim që me përdor ndonjë terapi, po thjesht vetë kanë marrë gjak për analiza, marrja e gjakut pak nuk e prish agjerimet. Tash ti e vlerëson gjendjen tënde, edhe situatën tënde, dhe në bazë të asaj vepron, por prapë mbetet ajo që folëm në fillim, Allahu a dëshiron lehtësin e nuk a dëshiron vështirësin, që do në thotë se shëndeti duke qenë se është para kusht i agjerimet. Kësha pas dëshirë bujarë që këte të nënvizojmë edhe të kuptojnë e të mbajnë mend të gjithë. Shëndeti është para kusht i agjerimet. Nëse vinë ndesh agjerimi edhe shëndeti, cilin duhet me eliminu? Eliminon agjerimin, i e përparsi shëndetit. Me kuptu këtë farë formule kështu, besoj që shumë pyetje i këshim pas të qarta. Edhe në po them, shëndeti jëtë ka prioritet, agjerimi është më dytësor në rastin tëndë, jo në rastin tonë. Unë edhe bujari jemi shumë rahat këtë rast, shëndetin e kemi, agjerimi e zënë vendin e parë. Por ata që kanë probleme me shëndet, të çfarë do natyre që ofshin, atëherë ata këshyrin, nëse duhet me u eliminu njana, nuk e eliminojmë shëndetin, eliminojmë agjerimin. Vazhdojmë, mirëpresim një tjetër telefonat, alo? Alo. Po? Alo, jam një homë, 70 vjetë, jam pa gjakësi, tash, nga gjela që nuk për muna me njëgjimi. Faleminderit. Po. Përsërit ma pyetjen. Është 70 vjeqare, është pa gjakësi, a kam gjuna që nuk mund të agjeroj? Pyetje interesante shumë. A e kam gjuna, nuk thota e kam gjuna që nuk agjeroj. A e kam gjuna që nuk mund të agjeroj. E përgjigja është, kushdo që nuk mund të agjeroj, nuk e ka gjuna që nuk agjeron. Gjuna që nuk agjeron e ka vetëm aji cili mundet e nuk agjeron, pa arsye. Për ndryshe ata që nuk munden, mosha, pa gjaksia, ka nevoj, ku edhi unë të ashtë, si janë ato, ndoshta për ushqim ma shpesh, ose ndo një terapi, ose kështu me radhë, dhe më thonë, këtë rast njeri nuk e ka gjuna. Vazhdojmë të utje, alo? Alo? Pa? Alo, jam Gritoni, këm një pyetje për Hoxhën. Pa? Nëse fillojmë namazet farz, e harojmë një kametin, ndërkohë, si duhet me vepru? Qëka harojmë? Farzin pa i kamet. Tama, farzin pa i kamet. Falënderit. Miru pafshim. Dritan, çka nëse ndodhë kështu? Nëse ndodhë kështu, ke haru me boj kamet edhe je lidhë namaz farz, kur gjo nuk ndodhë. E plëtson farzin edhe je në regull. I kametin du të me e bo, po nëse nuk e bon, a i nuk është pjesë për bom se e namazit. Ashtë të themi obligim i para namazit. Nëse themi se është obligim i para namazit, që do në thotë se edhe nëse nuk e kemi boj kametin, diçka ka mangut, po namazit është i plot. Kështu që je lidhë namaz, nuk ka nevoj me e prish me dalë për namazit, me e prish namazin, për me e thoni kametin e me u lidhë sërish, por e vazhdo namazin edhe e përfundon edhe në regulli. Mirë, arrem të utje. Urnoni? Mirë dita. Mirë dita.
Përshëndetje për ju dhe për Hoxhën e nderu. Faleminderit. Dashka e bëj një pyetje, pasi që jemi me agjerimin e bëhi xham, a prish agjerimin? Në çfarë? Kuptuam pyetjen tuaj, faleminderit. Edhe pyetja tjetër? Edhe për pyetja tjetër për me ngre 72.000 herën të svet për të dhikri të anse vëllë, a shkom në një selam? Në çfarë? Kuptuam. Në regullë. Pra, pyetja e parë kishte të bëjë me hijame, nëse prish agjerimin bërja. Realisht ka hadith që hijameja e prish agjerimin. Djetartë pastaj kanë folë lidhur me dispozitën që nëzirët për i këti hadithe, ashtë për qëllim literalisht, dhe më thonë që prishet, apo dopsohet vlera e kështu me radhë. Ajo që është me rëndësie dhe porosie ime është që kush donë me apliku hijamen, mos me apliku gjatë ditës, po e aplikon mas iftarit për me konë i sigurt. Për arsye se hijamja nuk është diçka që duhet detyrimisht në çast me e bë. Do të thonë nëse vetë që e ke dëshirë për me e bë në Ramazan, atëherë bën mas iftarit. 72.000 herë. 72.000 herë të spehat është një pyetje që Koxhamotis na ka ardhur për çelimet bujar. Do të thonë nuk e di ka ardhur kjo kufizimi me 72.000. Mirë po të themi 72.000 herë, la ilahe illallah, ose subhanallah, ose elhamdullah, ose çka do të qoftë, ta madhrojmë Allahun me këte, për vete ta bojmë, mendoj se është vepër me vlerë. S'kim nevojë me u kufizu me 72.000, për arsye se si numër është shumë i madhe dhe edhe vështirë i arritshëm. Mirë po, me qenë njeriu me apliku atë porosin që e ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la e zalu lisanu ke ratëbëm bi dhikrillah, le të vazhdoj të mbetet të gjuha jote në vazhdimësi e njom me dhikrin e Allahot, me përmendin e Allahot. Aplikoj e dhikrin, thuj la ilahe illallah, subhanallah, elhamdulillah, Allahu Akbar. Sa ma shpesh që të mundesh, je shumë mirë edhe në regu. Qartë, të vazhdojmë tutje. Alo. Selamu alaikum. Aleikum selam. Allah, selamu alaikum. Aleikum selam, po ju dëgjojmë. Orime mu i bekuar, Allahun e pranof dhe gjerimin i shala. E lusë hoxën e dëruar, në të regon për vlerën e natës kazë, sepse kam lezu dikon që shokët e Muhammedit a.s. janë mërzi se po jetojnë pak, e tjerë që kanë jetu ma shumë, kanë agjeru ma shumë, edhe për të kështë që ashtë kjo shkaku që ka zbrit, kjo për nimi, psa nimi mujë që ashtë e vlevshme. Mi ha plesu dhe që Muhammedit a.s. Mujtë e tine me avon këtë ndërë. Selamu alaikum. Aleikum selam, falënderit shumë. Po, ka orën disa transmitime që sahabet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë di vetën mangut për shkak të jetë gjatësisë mesatare që realisht ka shku duke u shkurtu. Umetet e mëhershëm ka jetu ma gjatë. Edhe si mbas tyne, ata kanë pas rastin me agjeru ma shumë Ramazana, neve përna bjen ma pak Ramazana me agjeru e kështu me radhë. Në një farë mënyre, duhet të kuptojmë për e kësaj se sahabet e dërguarit, sallallahu alaihi wasallam, breng kanë pas qysh me mujtë me bo mirë, sa ma shumë. Do thonë, breng e kanë pas të mira. Dhe si duket, Allahu u a ka kompenzu me dhuratën e natës së kadrit, e cila ndodhet në Ramazan, e që nëse cilin Ramazan, faktikisht njëriju i cili shërben si duhet në Ramazan, agjeran, falet, bën dhikër, lexon Kur'an, bën istikfare, të ngjashme, gjatë gjithë Ramazanit, ai detyrimisht ka me e qëllu natën e kadrit. E nata e kadrit pastaj e shton vlerën edhe sa të 83 Ramazanave ekstra. Në një farë mënyre, me një Ramazan i arrim gati 85 Ramazana. Tu e pas parasysh natën e kadrit, është një përfitim, jashtëzakonisht shumë i madh, në vlerë është fjala. Mirë presim, një tjetër telefonues tani, alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Tishtë ave këtë hoxën, prej cilës mosh e kanë obligative agjerimin tjem? Kuptuam, falënderit. Falënderit. Prej cilës mosh? Edhe agjerimi, edhe namazë, edhe gjitha obligimet fetare, dhe më thonë bëhen, hynë fuqi, në momentin që fëmija e arrin moshën e pubertetit. Djemt si duket e arrin pak më vonë se vajzat, dikun ka mosha 14 vjeçare që aty dikon, dhe më thonë, kur arrit mosha e pubertetit, atëher u bëhet obligim edhe agjerime.
kjo nuk do të thotë që do të më pengunë mos më lën me agjërua edhe më herët se kaç. Tu e pas parasysh se sa më herët që të fillojnë, gjithnjë duke e pas parasysh atë mos të bëhna bajat të e përsërit, shëndeti dhe agjerimi, pa eliminime, shëndeti e përbalon, atëherë bëhet edhe agjerimi një lloj trajnimi për fëmijën, ashtu që kur të bëhet mosh rritur, po e zëmë, ose kur të bëhet moshën 14 vjeçare, nuk e ka sefte që po agjeron, nuk friksohet për agjerimit. Pra, bënd të trajnohen më herët, qoftë edhe duke i agjeru disa ditë, ndërsa në moshën në kohën kur hynë pubertet, atëherë më u bëhet obligim agjerimi. Vazhdojmë tutje. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Desh ta një pyqe me bon. Qfar pyqe? Motra ka bo transplant për a 7 mujze. Edhe ka obligim me agjeru. Transplant të shkafit? Dveshka. Dveshkas. Po. Në qartë. Pasë njëtën e një pyqe në se bon. Po. Vlovë që e ka të dveshken. Aja, ko, të vlikush një agjeru, ato... E qartë. Falënderit. E të rësi trajtojnë të raste. Allahu dha shëndet të dyve, edhe vlatë edhe motrës. Bujar, e te i kalon detyremesht atë nivellin e pyetjes, a me agjeru, a mos me agjeru, kur dëgjon njeriu që një vëlla është në gjendje veshkën me dhuru për motrën e vet, domethënë kjo është diçka e mrekullueshme, andaj i përgëzoi të dytë. E përgëzoi atë vëlla për gatishmërinë, po e përgëzoi atë motrën, falënderoi Allahun që ke kësi vëllau. E pastaj a do të agjerojnë këta dy apo jo? Nuk është pyetjen e cilën un kam me dhënë përgjigje. Për arsye se përgjigjen për pyetje të tilla më veç e dham. Por është mjeku kompetent a i cili vlerëson se agjerimi a mundet me e dëmtu shëndetin e të dyve këtyne personave, edhe ati që e ka dhuru veshkën, edhe kësaj që i është transplantu veshka. Nëse në qëfar do mënyre, dhe në thotë rëndohet gjendja e tyne prej agjerimet, atëherë ata nuk agjerojnë tani, agjerojnë ma vonë kur të forcohen, qoftë edhe në një ditë të shkurtër të vitit. Për arsye se... Po më nëri nuk jam mjek, po e kemi me dëgjume që veshka është bukur e ndishme, po sa qërështë e në relacion me agjerimin, nga se ka nevoj për shumë lëngje, uj. Me një fjalë, bëhet mirë të kjetë kujdes për këtë punë, agjerimi mundet me ardhë ma vonë. Vazhdojmë tutje. Urnoni? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Dhe shta mja bëtu një pyqe hoqë, sa morë jashtë Ramazone, a bënë të bënë? Po, bënë. Dhe shta me pyqë, hoqën, mund ka dikë baba të thonë dhe i gjahili Allah. Po. Dhe mund ka dikë babi madhë, natën e kodrit e këna shtimë dhej. Mund ka dikë babi i dytë, ditën e kurban bajrombit, u kanë ditë gjumë, plës që në tërë kurbona, a i tërë ditë u vërës. Vizë dhe shami a bo një pyqe që cili shambull ka shku në venë matë mirë. A baba, a babi madhë, a babi di. Falënderit. Kalën mirë. Pse me shku me eliminime? Pse me thonë cili ka shku në venë matë mirë? Pse mos me menu që të tretë kanë shku në venë të mirë? Nga se njëri besimtari, kur del për i kësa jetë, kur ndatë për i kësa jetë, del për i kësa i dunjaje, ku shkanë bujarë, shkanë në rahmetin e Allahot. E me shku në rahmetin e Allahot është gjo e mirë. Për menimin tim, nuk di me dhonë përgjigje ku shka shku në vend të matë mirë. Po po jep një përgjigje pak më ndryshe. Ma te për kësha pas qef me vdek të thonë la ilaha illallah, se me vdek natën e kadrit ose ditën e kurban bajramit që me qenë ditë e gjumat dhe mu varros në atë ditë. Edhe pse edhe këto dyjat e kanë simbolikën e vetë. Amo me vdek të thonë la ilaha illallah, mendoj që është shumë madhështore. Mirë, do t'inkuadrojmë tani edhe një tjetër telefonat para pauzës. Alo? Alo? Urnani? Selam aleikum. Aleikum selam. Largohu për televizorit.
Kam një pyetje për Hoxhën. Po. Po, sa me rritë Hoxhën, unë muaj Ramazan, arë gjëna me arë gjuhë shumë, për shambull, për gjera ushqimore, me jëmë blejë antolës familjes, sa na me i posë kështu, si në këto, si në si zërë, hishë pa kushtë i kushtë gjërë. E qa. Falënderit. Në ndërë që është i këllë që njështë. Ashtu, e tani dashur miq, shkutemi vetëm për pak qase, rikthehemi pas pak për të vazhduar këtë emision. Kthyer për të vazhduar tutje me emisionin Dritarja e Agjëruesit me ne në studio Hoxha Krem Avdiu, me cilin do të vazhdojmë edhe më tej. Ju mirpresim, ndërkohë kemi një telefonat që është në pritje. Mirpresim, alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Nëse bën një pyetje jashtë Ramazanit. Po. E marr ndjenjë me depresionin. Pas disa provave në jetë kam kaluar depresion edhe pse pas vaktet, namaz, zikër, aftërari, mundohëm. Dhe kam kalu një për depresive, po dreja ma shti që është gjatë atyre ditve që jam në të fazë depresive, është përshkak që nuk mundëm t'jem në regulesht në paljet namazëve. Edhe jam bënë në ndjeve ma keqë. Pikrish dashta me bo këtë pyqet e u gjatë, përshkak se mi kalu paza depresive, më kanë spu shumë, kanë dimu ligjeratat e ti, edhe kisha pas nevoj pas me masaru. Ju ashtu me ma bo raf më mbo mundimit, po tjesht me ma jep një qarem të vogën rreth depresionit, se zakonisht njerë se komentojnë që ata që s'ja një kjam një depresion e gjanativa, më bojnë mundi keq, po në anën tjetër prapë është të në këtën shira Allahot, në rrugën Allahot. Shumir. Së përdi tash, së përdi sa isha e qartë në kyqe. Ju kuptuam, faleminderit për telefonatën. Faleminderit juve. Nërko kemi një tjetër telefonatë në pritje, du të mirëpresim, alo? Ko drejt për të vdekur. Edhe njëherë, lutem për sërit e pyetjen. Disa me pyet Hoxhën, a është se vakë me këndu hapme për të vdekur natën e ko drejt? E qartë. Falënderit. I përgjigjemi shikuesit më hershëm i cili pyeti për shpenzimet në Ramazan që bëhen, a është gjuna? Realisht, ne do të me pas parasysh se Ramazani nuk është kohë e qefeve, është kohë e ibadetit. Nuk është kohë e komoditetit, por është kohë e aktivitetit. Andaj e vrejmë se shpesh njerëzit në një farë mënyre panike të uris gjatë ditës e agjerimit, shfrytëzojnë rastin me bo sa ma tepër ushqime edhe sa ma shumë me hangër niftare në syfyre të ngjashme, që mendoj se është e panevojshme. Dhe më thëmë, banë që të ushqehemi, një qysh jemi ushqy para Ramazanit, edhe në Ramazan, të hamë thjesht, ma di në syfyr, nuk është pa tjetër me hangër shumë, edhe loj ushqime me bo, thjesht me, si me thonë, me u ushqy me diçka që e shty njerit deri në iftar, nuk është telashe me e shty. Harxhimet e tepërta, blerjet e tepërta, pa dyshim që nuk jenë të pëlqyeshme. Mirë po tash nuk jam unë këtu për me qit kufinin, e sa du të me konë buxheti për shembol, për me konë regull, e sa du të me e te i kalu, për me konë po e zonë mastraf. Du të dakordohemi se mastraf është ajo që po e zonë, ato ushqime që përgaditën e pastaj derdhen, hudhen në beturina, ajo është mastrafa, ajo është rrëpsisht e ndalume. Po sonë të poezom nëse ke bo iftar ma tepër, ke përgadit ushqim ma tepër, e përshkak se ke pas edhe musafir, por nuk ka shku i gjithë ushqimi. Nuk prishpun që atë ushqim nesër me ngran, ose mas nesër, ose ka mundësia të ushqim edhe mu konzervu, ose me ufut në përfrigoriferat ndryshëm, po me metë edhe për ndonjë ditë tjetër, po me rëndësia shumë që ushqimet të mos hudhen në beturina, për arsye se kjo pastaj kalon në mastraf. E shpenzimet pastaj secili i menaxhon sipas mundësive, secili i shtrin kont atë sa e ka i organe. Pa. Shikuesja tjetër foli për depresion.
Ndërkohë kemi një telefonat në pritje, do ta mirëpresim, pastaj përgjigjemi. Alo. Alo, përshëndetje. Unani. Deshta me abo hoxhës një pytje, nga gjyshe jam në bëshime, a moj me kënu vatë hoxhës një, a moj me kënu një hotla, onë vatë. Për vete, apo? Jo për mjë dhe tego, për gjyshen. Ti me kënu për gjyshen, apo? Gjyshe jam, ka bëshime me kënu për burën e vatë. Gjyshe jam me kënu hatme për gjyshen. Po. E qartë. Falënderit. Depresioni është problemi i shikuesës që telefonoj më herët. Po, bëjar. Së kam qare pa u këthy e kina pasën e ti, e kemi një përvoj me depresionin. Mm-hmm. Kështu që... me temën e depresionit, se depresion s'kemi pas. Me temën e depresionit, Allah që përblet. Po, realisht... unë njëherë kom deklaru, kom thonë muslimanin, nuk e din qka është depresione, pas ta jem tërhek për ati deklarimit, për arsye se ka qenë deklarim i pa maton, i pa mendum mirë, dhe si mas gjitha gjasave, depresione është smundje, sigur gjitha smundje tjera. E tash, nëse e trajtojmë kështu, dhe kështu do dujmë e trajtu, atërë dhe qasjen e kemi ndaj depresionit, sigur se qasjen ndaj smundjeve tjera. E para, e konsiderojmë si sprovë, si sprov, në kuptimin që nëse na godet, cila do sprov, shpresojmë që Allahu ka me na shpërbly prej asaj sprove. E dyta, kur goditemi për cilës do smundje, e kërkojmë ndihmën e mjekut gjegjës. Edhe për depresionin, e kërkojmë ndihmën e mjekut specialistit që merët me këtë punë. E nuk prish punë pastaj, si kur edhe në gjdo smundje tjetër, edhe në gjdo komplikim tjetër, edhe në gjdo sprov tjetër jetësore, që mes tjerash komplet trajtimit ose kurimit të smundjes ose komplikimit t'i ndihmojmë me një gjatë cilën unë shumë kam dëshirë me nëzit njerëzit, me e kultivu, e ajo është një vullnet i mbrandshëm që se cili prej neve do t'me e pas. Pra dhe nëse ke qëfar dulloj smundje tjetër, organike, me vullnet, ajo mund të shërohet më letë se sa nëse njeriu e ka humbë shpresën edhe në një farë mënyrë është zhgënjy, është dëshpru, dhe më thonë ka të lashe ma shumë. E një ta gjo, edhe depresione, dhe më thonë duhet të luftohet me një vullnet të mbrandshëm, ashtu që përpiqemi ta të i kalojmë gjendjen jo duke ja vështirësu vetës ma tepër, por duke u mundu me ja letësu, edhe nga njëherë e vrejmë vetën tonë të shërum, pa e ditë se kur u shërum. Mu më ka rastis me e pas ndo një dhimbje bojar, edhe dhimbje e cila për një mend më ka rëndu fort, mas një kohë e kom pa vetën se është ndalë dhimbja, po se maj men, kur është ndalë? Për shemull, kam qenë duke mbajt dersë, kam fillu dersin me një dhimbje të caktume, edhe një moment më ka rëndu, mos po më dhimka. Në më dhëmë nga njerë edhe zhvendosja e vëmendjes prej asaj smundje, prej ati komplikimi mundet me bo atë më të përbalushëm dhe më të letë. Gjithsesi, sprish punë me dëgju ligjërata motivuese, me lexu Kur'an, me bo dhikër, me bo lutje, me bo krejt këto, ama edhe atë anën praktike, konkrete, do të thonë të trajtimit të depresionit nuk bën me neglizhu. Dhe kjo e bën që ndo njëherë të mos falet? Në një aspekt, shef, të mos falesh nuk është gjojë mirë, po të ndish keqardhje pse s'po falesh është gjojë mirë në këtë sprovë. E ke parasysh. Që do në thotë, përpiqu me apliku namazin duke i bo vetës rrethana, ambient për aplikimin e namazit. Për këtë arsye, edhe në aspektin praktik, ne kur dojmë me u falë, nuk falemi gjithkund. Falemi një vend, një ambient që është i pastërt. Nëse rrim dikun ku s'mundesh me u falë, ti thuone, po du mu falë, po ambientis, po, do më thonë, i kryon vetës një ambient përshtatëshëm edhe për t'u falë, po gjithë një lutë Allahun që Allahun me të ndihmu dhe me të forcu me e te i kalu këtë gjendje. Por të lutja, këtu pastaj e kam edhe një këshil, është këshil profetike realisht, lutë Allahun duke pas me ndim edhe bindje se Allahun ka me të përqiqë. Dhe kishim dy pyetje tjera për hatme për të vdekurit.
hatme për të vdekur, hatme e lexohet për të gjallë. Kur'anin Allah i madhruar e ka zbritur me e lexu na edhe me udhëzu si mbas ti. Kur e knojmë Kur'anin prej fillimit deri në fund, quhet hatme. Në këtë gjendje, ju kemi afru Allahut më tepër, kemi bo sevap edhe vepër të mirë, e shfrytëzojmë këtë afërsin mes tjerash me u lutë edhe për të vdekurit. Kështu që edhe gjyshës i thu, lexo gjyshe për vete mas pari, kur ta krysh hatmen, lutu edhe për gjyshin që ka vdek, për arsye se kur të vdek shtit tani na trit bo akis të knojmë hatme ma. Vazhdojmë me telefonatën e radhës, halo. Selam aleikum. Aleikum, selam. Dhe shta me bo një pyte, doktor, hoqës... Doktori Nesër është në emision. Po? Dhe shta me pyte, a mund me përdur, bornat pa ujnë më nxës e kopa tjetër me uro me përdur? E qartë. Falimderit. Falimderit edhe juve. Jo, nuk ban. Nuk ban. Para do të mi përdur, po s'ti agjerushëm. Dhe në thëtë, gjdo gjatë që e qanë në përmjet fytit në lukth, dhe më thonë e prish agjerimet. Qoftë edhe tablet, edhe nëse pijet pa uj. Kështu që nëse e ka pa tjetër, leti pin ilacet, kur të shërohet, inshalla, i mban men ditë që si ka agjeru edhe i kompenzon me agjere. Mirë presim telefonat në radhës, urnani. Alo. Alo, mirëdita. Mirëdita, keni pyetje? Pasta veti hodin e të kumë qëllimet për veti, për gjallë, mosës, vajdës, gjallë, kam, qëllimet. Falënderit. E të është për gjallë. Njeri sa të rënan, ninë, bujarë. Për para, për ata që kanë vdekë, bëjshin qëlimet, tash për këta që janë gjallë. Realisht, motër e ndëruar, qëlimet për vete, shumë mirë. Se sa të thush, la ilaha illallah, ti ki sevap. Me thonë, ti la ilaha illallah, mi shku dikuj tjetër sevapi, qëto unë se kom një kur, nuk e di që banë. Por, për me dasht me bo edhe sevap, edhe mirë, edhe me ta pa hajrin, edhe vajza, edhe motra, kalzoj edhe aty në qka është qëlimja. Qëlimja është fjala la ilaha illallah, edhe është fjala më me rëndësi, fjala më me pesh, le ta aplikojnë edhe ato në jetën e tyre, pasi që ko kanë gjallë, alhamdulillah kanë mundësi me e bo, edhe sa të thojnë la ilaha illallah, u shkojnë edhe aty në sevapet për vete. Gjithkush për vete thot la ilaha illallah. Alo, i themi telefonatës tjetër. Alo. Urnani. A është e qivi, a jam direkt me Hoxhën? Po, drejt për drejt, po dëgjojmë bashkë me Hoxhën. A keni pyetje? Po, kemë pyetje. Po, qëfar pyetje? Alo. Selam aleikum. Wa aleikum as-salam. Selam. Hoxhë, mas pari, a gjëtën të lejtë, e këshava Allah ajo prana në agjerimin. Falemderit, Allah. E shove është problem për mundin që e bërni. Falemderit shumë, Allah. E kam një përpësan edhe si... edhe si pykje, edhe si koment. Dhe një shoku, përbër një shok pykje për Gjermanisë. Në të vërtet edhe kam barë edhe si depresion për zgjegje. Dhe pykje hoqën sa sveç, kanë asi shok të mi ka qenë boksen Kosovë, edhe kanë kërgu shok të mi që të bëjë një poshkim në drejta që kom qenë që kur përkora. A më muna me bo, a suna me bo. A i përme një herë, hoqën i ka thonë, nuk bën me bo. Njërë, nëse ajta i taj me ta. Kretin rast të hoqë e kom, unë jam sa që 20 vjetë jam Gjermoni. Jam edhe nuk lorë bakë pa farë namaz, grune kom të mlumë, një jam falin gjithë. Po e kom një hasët me vajzën, 17 vjeqare, se e kam një orë të nëtje tëtë. Atje, ajo dhëtë më deshë. Ekvizitët e nëtjet, edhe ajo ka ngerë që nuk patim, ka firë të kujdesarja sajna. Edhe është një ndër nëzonset më të mira. Atë në Gjermoni që ditën me to, gjithë jemi fetarë, gjithë i bërbam regullave tonë, që ditën me ledhe, kush nuk në pëngonë, asë në shami, asë në te, gjallje falet, vajza falet, une falet, gjithë, po që të halësat e kena, që po më të me bo. Edhe ajë papë pritë, a dhe në qysh, a kur gjojesh, me parin ka thonë,
Kësa sot Kosovë e hapo kërbo që shpo havna. Edhe njeri me të shtengum. Kësa sot Kosovë, hapo kërbo që shpo havna. Kërë që më thiri mua sa qështu qështu bresat të bajt, dhe bresat që ka laj bote. Ska di të kondi që ka nërvaz hoxja ka asë të tjetër. Edhe një tjetër të tjetër ka modë, rrës që sojna. Pytë noni, nëjse të pytë ti është ojtarë. Në të vendë të të kurujënë, jam familjarë me pasën të familjes. Në të vendë kurujënë, në të mini market ka alkohol. Edhe onë të dhe qka jam dhe qyshë si dëshëm që përruj, nuk po kom qef heq, po qef, po mështin zore me rruj, që qatë të orna i kom një gjimnat 200 euro me 5 antarë. Edhe i shkurt pja bënë. Nda ki kësat këshua atë pun, edhe një pun tjetër kun, se nuk është ajo pun për me moj për ty. A onë e di, me qata njerës, një dhe një shumë një ku është Kosova, shkoj e ri, edhe vinë brek që ta, dveshën a parë, funksionit matë malë që ju hoqia, në përbërën talë që po i pak ma felë, në përbëritoria, veshët në kravatu, vetës që ishtë barë, unë gjëtë atë në qëtë të volinë që të, e shërbërën një të kavarë e shërbërë, që shërbërën o fërë të kohën, edhe në mesin në këgjënë dhe vena matë, shërbërën e matë, akë ma shku për onës, unë gjëtë mesin bashku jenë edhe fërën e thuj, se fërën ato në gjëtë që veshët në të kravatu. Nuk kemi shumë hapësirë për... Për qita, ju përshëndes. Biset të gjatë. Një komend për juve. Faleminderit. Si të veprohet në rastin e vajzës, kur... Po, para vajzës, a pat pytje se smujta me e kap, ishte po... Ishte një para komenta, okay. Nuk kuptova së në mështë. Bujar, jetojmë një kohë kur njerëzit kanë shumë pytje, kanë shumë dilema, kanë shumë probleme, kanë ndodhen, ose hasin odh kryqet ndryshme e nuk din ka hmi ambaj. Në këtë kohë, me dhonë përgjigje thjesht veç informative është shumë lehtë. Për arsye se është shumë e lehtë me ardhë deri te informacione. Edhe nëse nuk e dim një gjo, as hoxha nuk e din të gjithat, do më thonë të kuptohemi. Mu më ndodhë shpesh për shembol, ma bëndi kosh një pytje për një gjo, edhe i thamë për momentin nuk e di, po nëse mjep pak hapsiru në përmjet telefonit e marë përgjigjen. Komunikimi, interneti, e bën një pytje, një diçka, një e gjen, e din ku mund është me gjetë përgjigjen e kështu me radhë, nuk ka rëndësi kjo. Ajo që më tepër se çdo gjë tjetër, po ju mungon njerëzve. E në të vërtet, edhe ne hoxhallarët nga njëherë nuk po flas për rastin konkret gjithsesi, as për kërkand, po flas për veten time. Edhe ne hoxhallarët, unë si hoxh, nuk po jam në nivelin e detyrës për arsye se jo rall njerëzve po ju tham ban, zban, po jo, bardh, zi. A njerëzit kanë nevojë me ju ofru zgjidhje. Për arsye se ai i cili e bën pyetjen, a bën me punu në një vend ku shërbehet ose konsumohet alkooli? Ai që bën këtë pyetje apo mendon se se din përgjigjen, a bën asbana? E din. Ai është ulip zgjidhje. Hajt ti hoxh, tregom tash. Un jam, ç'kjo është situata ime? Tregom ç'u më dal prej kësaj situate. Do të thotë pastaj thot zotnia, ndoshta hoxha u ka nervoz dhe ja ka dhënë përgjigjen, nuk e di. Po mënoj njeriu ke nervoz ose ke i qet, përgjigjet duhet më undu me i dhënë vetë të sakta. Fundi fundit nëse je nervoz të thirr dikush, hoxh, e kam një pyetje, thuj, ma bën halla vëlla se s'jam në gjendje të mirë, flasëm do një ditë tjetër, shembull. Po, njerëzit një mend kanë nevoj për zgjidhje, edhe problemet e këtyne natyrave, edhe të punës aty ku konzumohet alkoholi, edhe të fëmijëve, sidomos të vajzave, e kështu me radhë, unë menoj se se cili nuk do të madje asë kështu me i diskutu. E bon pyetjen në PIS TV, hajtë se e marrë një përgjigje. Jo, ti e ki një problem serios, ti si fetar, a i prindin në Gjermani, familje fetare, fëmijë fetare, kështu me radhë, është përballë me lëndën e sportit ose me lëndën e notit, që vajza duhet të më shkojë dhe më u zhvesh në pishinë të shkollës. Qysh më gjetë zgjidhje këtij prindi? Letos më i thon zban. Ki argumente? Zban. Po zgjidhje më gjetë është kollaj. Më i thon le Gjermaninë e kthon Kosovë, ajo nuk është zgjidhje. Edhe aty erifit më i thon le punën, edhe rri pa punë, edhe ajo nuk është zgjidhje. Po menoj, ka më tepër se ajo
të them kushtimisht, ajo mjeshtria e përgjigjes ka më tepër se sa po edhe jo. Edhe jeta i ka më tepër se dy ngjyra, bardhë dhe zi. Ka shumë ngjyra, shumë nuansa, cilat është mirë me i pa dhe me i vret. Po them jeta është bukur e komplikume, bujar, edhe nuk është lehtë me çndru. Nuk është e pamundur gjithsesi, por nuk është e lehtë. Andaj njerëzit kanë nevojë në një farë mënyrë mja umsu edhe atë aftësinë e shmangjes së dalgëve të jetës. Me thonë, që është drejtimi që dush me mbajtë për me mri në filon venin, kjo është ma e lehta. Mirë po, a i drejtimi pastaj kanë me u paracit nevojat për me bo shmangje të problemeve, të sfidave të ndryshme, që nëse nuk komunikojmë si duhet, nëse nuk mirëm i vesh, nëse nuk bashkëpunojmë, nëse nuk bashkëveprojmë, problemet është letë me i futë nërë tepi, mirë po me i zgjidhë, do të metin pas zgjidhë, na? Pa. Dhe të vazhdojmë tani me një tjetër telefonat, të shojmë qëfar pyjtje sjell, alo? Alo? Po? Salam aleikum. Aleikum, salam. Jam një qytetar nga Mitrovica, Nisa me 5, po edhe me fëndijë. Po? Kam nonën, ka vdek, tash 9 mujtët, tash pikën e pandemisë që ka qenë. Ndërkohë, aja ka qenë e smumët për artereve të gjakë. Po? Dhe njerëve të kam konstatua dhe më kam thonë që nuk kemë nevojë këta, kjo nuk do më bua operacione, për shkasi ka po sheqenë, ka po të smujtë tjera, edhe nuk mundë më bua operacione. Ndërkohë, usë u ju ke su zjehën, ja, me shte bona mbe ka thonë zroti, edhe ma shumë kja smunë. Sa ka thonë për nija? Edhe në dikë kështë dhe ndë e qenë mitrovit, e qenë mitrovit, dhe s'ka mi e këtë do të vështre, po shkova më vështre, unë e menova që e qenë dikën një repart, dikën të internët zemrës, që për shkohë ka e ka qëtë i zemrës. Po të tërkua e një urat nasë, edhe djeqë. Me e të këtëkoj, me marë, se kja o dhe pej pandemije, nuk o dhe pej pandemije, ama, e këni po të eksim të të ju, e kështë për konstatotin që kja ka dhe pej pandemije, kja nuk ka dhe pej pandemije, për kërënija ka su e ka po minutin në rëmë. Po, e ku është pyjtja tash? Ja ka dhe gjendjen. E, unë bëharë kja të gjendje, na jenë një familje fetore me kështë familjen, e me kejtë edhe erë me shku me marë këfumën, se nuk bërë më ta më bërë. Une me lakove kësha pregadit kretë, me huë gjëllonë, me kretë i pregadit në kushë, se gjë pata unë një këtë. Nese, di qyrë da unë vërë nukë gjenodhe për me shu e edhe qëmë. Po. Kërë e shumë atje, me vërësë, unë i mërë a gjëllonë, e vërë rëzë një bërë në ceremoninë. Ceremoninë qyrë dohët, a gjëllonë falë me fitinë, Allah i përndjetë. Po ka shumë shtirë rëmë në orë që aja më rëzë me sandëk, kur aja për vahë në mëzën ka gjinuë, ka fojë, u fojë në stëtë ungjën, ungjë ratë. Dhe tash, a ke pyqe për hoqën, apo vetëm po e të regon rastin, do një koment? Ja, për hoqën e kom tim qaja kufumë, qurinë, qatë mënyrë, e vërësë, qkaja e kuptot hoqën, qatë në në thonë mëre. Po, e qartë. Ju kuptuam, faleminderit për telefonatën. Edhe për shëndet Allah, është për djerë. Bujar, e kemi trajtu disa herë punën e varrosjes e njerëzve që kanë vdek me Covid, ose prej Covidit, ose është thonë se kanë vdek prej Covidit, fundja nuk e dim ne. Edhe për një mend është pak, si merë thonë, e dhimshme, fështire pranueshme për familjarët musliman, me e që prindin, familjarin, pa e la gjenazin, pa e mështil me qefin. Por e kom thonë, ti madje e din mirë, po besoj edhe gjitha ta cilët nga për cilën regulisht. Në këtë aspekt, nëse dikush ka thonë që kjo gjenazet, du të me uvaros qështu, qëto e në regullat, atëherë ne, për ato që ka kemi dasht me bo e s'kemi mujtë, s'na është lënë hapsira, ne s'kemi kurfar përgjithsie. Madje, du të me e thonë edhe këte, i vde kuri, pavarësisht qysh është për cil, për cilja e gjenazës është përgjithsi e të gjallëve. I vdekuni s'ka më
kur far gjynohe, as kur far ngarkese, pse na të gjallë, ndoshta nuk ja kemi bo për cilin ashtu situatë. Nëse ajo non e juja ka qenë ashtu si po thoni, luma jo për vete, qysh do që ta kemi për cilë, qysh do që jenë konë rëthonat? Shif, na do të me e kuptua dhe një gjo. Nga njerë janë rëthonat asisoj që ti ndoshta e din me sakci pothuajse të plot që prindi të s'ka pas COVID. Mirë po, rëthonat janë sjellë çasisoj që ajo është dashë qashtu në qatë forme u trajtu, ne s'kemi që ka bojmë përveç se me u pajtu. Fundja, gjdo njoni që vdes edhe varosat, a i kalon në ahirat. A, komunikimi ynë me atë botë për teme, është i pamundën tash përveç në përmjet lutjeve. Ju si familjar, dhe më thonë, keni obligim që për nanën me vazhdu me u lutë, edhe ato që ka boni mirësi edhe hajrë, me lena Allahot edhe aty në prendve që në kanë vdek neve të gjithve më përgjithsi, ju shkojnë se vapet. Do t'im kuadrojmë edhe një apo dy telefonatët e fundit. Alo? Alo? A kemi telefonat në pritje? Kemi, alo? Selam aleikum, mos. Po, aleikum, selam, rahmetullah. E kom një pritje? Po? Baba më ka droj jetë që një vjetë gjithë. Edhe... Edhe vlau e ka po... Ka një javë e dyjën në ndër. Edhe... Edhe nuk u shike... U shike i smut, ama nuk ka po që një në trup. Edhe kur ka rezi u vlau... Ato komentime në ndrave... Shumë të atë që ka shumë me kate. Dhe doshtë edhe një herë më konsertu me ty. E qartë. Falënderit për telefonatën. Selam aleikum. Aleikum selam. Andrat vlajnderum mos i merë parasysh. Po menoj nuk ke pse brengosesh për andra. E shë njeri një andrë, masë një këthejt të gjoj një liber që i komenton andrat edhe nëse e gjej aty një komentim, si kur kjo që po thatë është shenje e shumë mëkateve, jo detyrimisht. Kështu që mos e merë me shqetsim këtë punë, shpërfile atë andrë edhe vazhdoni me jetu ju që shduhet. E marim vetëm edhe një telefonat, alo? Po? Mirë. Ka dështuar telefonata, atërë hoqë ne kështu kemi mbritur në fund të emisionit. Falemderit shumë. Falemderit të atyver. Dhe shumë që këtu po e përmbyllim emisionin e sotëm ndërtarja e agjëruesit. Mirë pafshim takimeve të tjera. Ha, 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 ha